négation. Ok? Ok. La négation, ça veut dire negazione en albanais. Negazione, pas ne plus verbe plus pas. Kështu bëhet. Plus verbe plus pas. Je ne parle pas, come fai pas? Për shembull, je ne suis pas, çai vjen? Unë nuk jam, a? Nuk jam. Je n'ai pas, që me këto dy shembuj mund të kuptojmë krejt rregullën e kësaj. Mirë, pesheni që negacioni në frëngjisht bëhet me kët, nën, edhe pa. Në gjuhën shqipe bëhet vetëm me nuk. Na themi nuk. Ose s apostrof, unë s'kam, unë s'jam. Po. Në frëngjisht është pak më ndryshe, pra ne vendosim para foljes, edhe pa mas foljes. Disa shembuj që i kemi këtu më lart, shihni. Je ne comprends pas. Çfarë po that deri këtu? Nuk e kuptoj. Ushtrim. Shumë mirë. Pra, je ne, ky ne-ja këtu, tregon negacion. Je ne comprends pas l'exercice. Pra këtë fjalë akoma se kem mësuar ushtrimin, a? Tu ne joues pas. Çfarë po that ti nuk luan. Nuk është e rëndësishme këtu t'ju mësoj kuptimin e fjalëve, por është e rëndësishme pra t'ju mësoj negacionin, a është e qartë? Po. Ta kuptoni që çfarë do folje që është këtu, bëhet në këtë formë. Il ne lit pas. Kur ta mësojmë negacionin e zgjeruar, pra kur bëhet me plus dhe jamais, ajo është diçka tjetër. Il ne lit jamais, il ne lit plus. Kjo paja reduktohet, heket. Po për këtë rast, do të mësoni këtë. Il ne lit pas le livre, ai nuk e lexon librin. Elle ne va pas en ville, ajo nuk shkon në qytet. Nous ne regardons pas la télé, ne se shikojmë televizionin. Vous ne prenez pas le train, ju se merrni trenin, anë. Il ne voyage pas. Mirë, ata nuk udhtojnë me anija, il ne voyage pas en bateau. Këtë rast, në qoftë se i hekum këtu nejat, il voyage en bateau, ata udhtojnë me anije. Pa këtu dyja, po. Shembull këtu, mja ek, kthehet në afirmative fjalia. Nëse themi elle va en ville, ajo shkon në qytet. Elle ne va pas en ville, ajo s'shkon në qytet. Qartë? Në të folur, tek francesët mund të dëgjoni shpesh këtë nej nuk e shqiptojnë hiç, ose nuk e thonë hiç. Elle va pas en ville, thonë. S'thojnë në hiç. Ose Vetëm pa ne përdorin, a? Përpara pa. Ndonjëherë për shembull pa bugu. Jo, ajo vendoset para ndaj foljeve, do thotë kur ka sasi, pa buku. Tan, pa assez, pa buku. Ajo është diçka tjetër, nuk ka të bëjë me këtë rregull, a? Për shembull pa ferm. Edhe një herë? Pa ferm. Nuk mbyllet për shembull. S'të dëgjoj mirë ti Edvin, çfarë thua? Nuk thon për shembull në ferm pa, po thon pa ferm. Pa ferme, ç'të po thua? Ferme, po thu ferme. Po, mbyllur, po. Mirë, nëse thojnë për shembull c'est pas fermé, s'është e mbyllur. Pas fermé. Mirë, dëgjom, këtu janë sinje, kur ka shenjë ose diçka. Pas fermé ose ne laissez pas fermé. Pra, në këtë formë, ky është negacion tjetër për kësaj që po thëmë, këtu kemi do të thotë fjalit afirmative i kthejmë në negative. A kupton?
Ndërsa kjo pa fermé, pa ouvert, kjo është sikur më thonë s'është e mbyllur, s'është e hapur, anë, është diçka tjetër këtu në këtë rast. Por rregulli për të shndruar fjalitë do të thotë për të shndruar fjalitë pohore në mohore, përdorni këtë rregull. Mirë, e kuptoni? Po. Edvin do të thotë pa fermé, ë, nuk e has të me këqyr kontekstin e fjalisë. Çka do të thonë pa fermé, kupton? Për shembull, nuk është mbyllur dera, nuk Ah, la porte n'est pas fermée. se La porte, dera, n'est pas fermée. Nuk është e mbyllur. Tash kjo kohë e kryer, ha. La porte, edhe ne, n'est pas fermée. Dera nuk është e mbyllur. Qartë? Edhe kësaj do të më qitë edhe ne kështu. Nëse thet për shembull pa fermé si shkurtimisht, ose ne ferme pas, mos e mshel, diçka tjera. Se kjo vetëm kështu kuptohet si kontekst pa fermé, jo e mbyllur. Ç'është është? A kjo nuk është e kthyer në vetëm çit kuptim e ka në shqip. Edhe ti s'mund të thuash për shembull një fjali me këtë kështu pa fermé, jo e mbyllur, ha? Kur do më thonë, për shembull, il ferme la porte, çfarë po thot? ai mbyll derën, Mirë, il ferme la porte. Tash do ta bëjmë në negacion, e bëjmë një fjali me kuptim. il ne ferme pas la porte. Shumë mirë. Tash nuk muj më thonë pas fermé, ha, se s'ka kuptim. Il ne ferme pas la porte. Ose il ouvre la porte, il n'ouvre pas la porte. Qartë? Mirë, do të të mbane mend ju këtë çfarë po mësojmë. Tjerat vinë më vonë. Okay. Në dhe pa. Okay? Mirë, tash